Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Për të shmangur fryrjen e trupit, duhet të hani këto ushqime. Mbajtja e ujit në trup, ose njohur si fryrje e trupit, ndodh kur lëngjet e tepërta krijohen brenda trupit. Ka disa arsye pse ndodh kjo, por nuk është serioze. Ne ju sugjerojmë 10 ushqime që duhet i shtoni në dietën tuaj, e cila do të veprojë si diuretik natyror dhe do t'ju ndihmojë të ishni qafe ujin e tepërt. 1. Tranguj. Tranguj përmbajnë shumë lëndë ushqyese dhe ujë, të cila ndihmojnë në thithjen e acidit urik të veshkave. Ata gjithashtu përmbajnë acid kafeik që ndihmon në heqjen e ujit nga përmbajtja. Kastravecët nuk kanë as kalori dhe janë një mënyrë shumë e mirë për të humbur pesh. 2. Boronica të kuqe. Boronicat e kuqe janë të pasur me antioksidant dhe vitamin C që ndihmojnë në thithjen e ujit të tepërt në trup. Ata gjithashtu mbrojnë qelizat e trupit të dëmtuara nga toksinat e tepërta dhe radikalet e lira. 3. Shalqiri. Shalqirit përmbajnë 92% ujë dhe janë të ngarkuara me shumë minerale dhe vitamina të ndryshme, të cilat kanë veti diuretike. 4. Selino. Selinoja përmbajnë një përmbajtje të quajtur kumarin që ndihmon në pastrimin e trupit dhe në nxjerrjen jashtë të gjitha formave të padëshiruara. Gjithashtu, parandalon presionin e lartë të gjakut. 5. Gjingjërfil. Gjingjërfili konsiderohet si një nga ushqimet më efektive diuretike. Ndihmon në tretjen dhe në pastrimin e të gjitha toksinave të dëmshme nga trupi. 6. Karotat. Karotat janë të pasur me antioksidant dhe vitamina të cilat lehtësojnë detoksifikimin e trupit. Falë përmbajtjes së kaliumit, karota ruan nivelin e kolesterolit dhe të sheqerit në gjak. 7. Kanela. Kanela përmban krom e cila ndihmon në kontrollimin e oreksit. Kanela gjithashtu ndihmon në rritjen e imunitetit dhe është një agent i shkëlqyer detoksifikimi. 8. Lule radhiqe. Lule radhiqet janë tradicionisht të përdorura si diuretik natyral në Europë. Ekstrati i tyre përdoret për të trajtuar shumë sëmundje. 9. Asparagu. Përmbajtja e lartë e kaliumit në asparag ndihmon në parandalimin e mbajtjes së ujit të panevojshëm në trup. 10. Çaj jeshil. Çaj jeshil është diuretik natyral. Hulumtimet kanë treguar se pirja çajit të gjelbër rregullisht mund të zvëglojë yndyrën e trupit deri në 19%.